Hey. Policia e Kosovës sot ka filluar një aksion në orët e hershme të mëngjesit në 28 lokacione përfshirë këtu Mitrovicën Veriore dhe Jugore. Mirë po në këtë pjesë, në lagjën e Boshnjakëve më saksisht në Mitrovicën Veriore, kanë hasur në një rezistencë të qytetarëve serb të cilët e kanë barikaduar pjesën ashtu si shihet më lart dhe vazhdimisht janë duke hedhur gur në drejtim të pjesëtarëve të policisë, po ashtu edhe në drejtim të medjave. Edhe vet kryeministri Albin Kurti ka reaguar për këtë gjendje në veri të vendit, ku ka kërkuar që të qetësohet situata e tensionuar tani më dhe u ka bërë thirrje të gjithë atyre që po shpërndajnë propagandë të ndalojnë më këtë dhe të qetësohen një herë mirë. Kujtojmë se policia Kosovës në vazhdim realizimit të objektiva strategjike për parandalimin e veprave penale, konkretisht luftën e pa kompromis ndaj kontrabandës së mallrave, sot ka filluar një aksion ku ka përfshirë, siç e përmendëm, 28 lokacione të ndryshme, përfshirë këtu Prishtinën, Pejën dhe ashtu siç e përmendëm Mitrovicën Jugore dhe Mitrovicën Veriore. Me një 7 minuta pasi ka rënë alarmin në këtë pjesë, serbët e Veriut kanë vendosur kamion për të bllokuar çarkullimin e automjetëve, e të cilat janë duke qëndruar akoma edhe në këto momente. Pjesëtarë të policisë së Kosovës nuk po shihen të pranishëm në atë pjesë, nga kjo pjesë ku jemi të përqendruar ne mediat, madje në rrugë siç po mund të shihni janë të vendosur gurë të cilët kanë gjuajtur në drejtim të mediave. Kujtojmë se në një nga lokalet ku ishin duke bastisur policia e Kosovës, patë mbetur të blokuar disa nga pjesëtarë të policisë e Kosovës, por me të dëgjuar këtë ata kanë po ashtu edhe janë dëgjuar edhe gjuajtje me armë zjarre, ndërsa me një herë ka reaguar njërësia speciale cila ka tërhequr zyrtarët, policorë, inspektorët dhe doganjerët e vendosur në këtë pjesë. Kujtojmë edhe njëherë deklaratën e kryeministrit të Republikës së Kosovës, i cili ka thënë se krimet dhe grupet kriminale nuk do të tolerohen dhe do të luftohen. Kontrabandën do ta luftojmë e do ta parandalojmë. Po ashtu, ai u ka bërë thirrje qytetarëve në komunën Veriore të Mitrovicës që të mos bien prej disa medjave në Serbi që po emrojnë krimin, korrupsionin dhe kontrabandën dhe duan ta politizojnë dhe etnizojnë atë. Të përmendet po ashtu që vetëm një vetur e këforit është parë deri më tani në këtë pjesë
dhe më tutje nuk po shihet për shkak të barikadave të cilat janë të vendosura. Deri me tani nuk kemi ndonjë informacion zyrtar nëse ka policë të lënduar nga kjo pjesë, në këtë pjesë ku pati edhe përleshje me styre, midis palës serbe, po flasim protestuesit, dhe policisë së Kosovës të cilët ishin në detyrë. Ashtu siç mund të shihni, disa kamion me zalljen duke ardhur tek barikada, si duket do të zbrazin aty për të vendosur një barikad. Nuk po shihet qartë nga kjo pjesa ku jemi të vendosura, mirë po një kamion me zall sa po ka arritur tek barikada. Për momentin është vetëm i vendosur, nuk është duke u zbrazur. Teksa në pjesën tjetër po shihet të ketë protestues, të cilet janë duke u grumbulluar vazhdimisht në dy pjesë të rrugës. Për momentin nuk ka tensionim të situatës.
Thank you.
Tani në këto momente, kur po qëndrojmë në afërsi të barikades, Arbreshim po ka siguruar edhe deklaratën në plot të policisë këtu në rajonin e Mitrovicës nga operacioni i cili ka përfunduar pak më herët. Në këtë komunikat të plot të policisë e Kosovës thuhet se operacioni policor është realizuar në rajonin Prishtinë pej Mitrovicës Jugut dhe Mitrovicës Veriut, përderisa në të gjitha rajonet operacioni policor ka kaluar pa probleme në Mitrovicën Veriore, ku grupet kriminale në mënyrë të organizuar janë grumbulluar, kanë krijuar bllokime të rrugëve me mjete të ndryshme transportuese, kanë përdorur bombola gazi, shok bomba, të shtëna me armë zjarri e granata dore me qëllim të pengimit dhe sulmimit ndaj zyrtarëve doganor dhe policor të cilët kanë qenë në kryerje të detyrës zyrtare. Referuar situatës së krijuar, rrezikimit të drejtpërdrejtë të zyrtarëve, bllokimeve të rrugëve, përdorimit të bombolave të gazit, shok bombave, përdorimit të armëve të zjarrit e granatave të dores nga persona të dyshuar si dhe dëmtim zjarvënjes së automjeteve zyrtare, policia e Kosovës është detyruar të ndërmarë veprime policore duke përdorur mjetet e nevojshme ligjore me qëllim të ofrimit të sigurisë ndaj zyrtarëve të përfshirë në operacion, qytetarëve në atë zonë dhe krijimit të mundësisë së lëvizjes së qarkullimit të lirë. Si pasoj e gjuajtje me mjetët të ndryshme, vdekje prurse drejt zyrtarve policor, deri më tani janë raportuar se 6 zyrtar policor kanë bësuar lëndime trupore, 5 prej tyre zyrtar të nacionalitetit shqiptar dhe 1 të nacionalitetit sërb.
Bazuar në informacionet fillestare, një nga personat e përfshirë në sulm ndaj zyrtarëve policorë është i lënduar, ndërsa deri në këtë fazë janë arrestuar dhe shoqëruar 8 persona. Inicialet e të cilëve janë RK, mashkull, shqiptar nga rajoni i Pejës, AK, mashkull kosovar nga rajoni i Prishtinës, MN po ashtu shqiptar nga rajoni Mitrovicës së Jugut, IZ po ashtu shqiptar nga rajoni Mitrovicës së Jugut, AD mashkull kosovar po ashtu nga rajoni Mitrovicës së Jugut, M.DZ mashkull kosovar po ashtu nga rajoni Mitrovicës së Veriut, I.H mashkull kosovar nga rajoni Mitrovicës së Veriut, M.L po ashtu i gjinisë mashkullore i nacionalitetit serb nga rajoni Mitrovicës së Veriut. Nga ky aksion, po ashtu janë sekuestruar mallra dhe dëshmi të ndryshme të kontrabanduara në vlerë prej qindra mira euro, të cilat shërbejnë si prova materiale, të cilat kanë qenë të vendosura në lokacione të ndryshme, lokale afariste, magazina dhe depo. Kujtojmë edhe njëherë se operacioni policor ka përfunduar. Situata në pjesën veriore të Mitrovicës është e qetësuar, përderisa veprimet e mëtejme policore janë duke realizuar në bashkëpunim me koordinim me doganën e Kosovës dhe organet të drejtësisë, thuhet në komunikatën e policisë rajonale të Mitrovicës veriore të drejtuar për media. Ashtu si që jeni duke e parë, nga jo pjesë tashmë janë reduktuar, po themi, disa protestues. Barikadat vazhdojnë të qëndrojnë akoma kamionet në atë pjesë të rrugës. Po ju lem të shikoni pamjet në vazhdim.
Nu te pare, dar vete, veturile ce nu cam, nu te cam.